gjova thuaj, a që do gja jetën me tyunere, derdimenere, qenere, që të themu në ty. A të mbifta i pilaf i gjelos mu në barkut, e mos u gjishme, a të hem të veri, që më qmende, kam tre oqe të pres ty, më qmende, re fuat. Qa keme, qa keme, qa keme? A, me, Gina, keme, lule murake mamas. U qmende me? U qmende, po u qmende, me si zushme, u qmende. Qa keme, ma u qmende? Jalla. Moj ti, jene të rezite, po kam tre ore veshume, po pres fuatin, edhe nuk më vjen. Qeni, më ngelja të edhe rapi gjelos. Po mirë me gjvishë ti. Qështë të gjishë me qëta? Me gjion ti më vëtja qmende, më tja, po jene të rezite me. Moj pa po pres fuatin, moj se do i ki mande nga daju. Dajua? Ej. Se, qa do nga Dajua? Dajua nuk e shmirë, moj, nuk e shmirë. Po si me se shmira i mirë ishte, qa pati? Më ishte, po nuk e shme, pa. U qmen dhe Dajua me. Wow! O, pa dhe ti si duati, me qita. Po dhe ti përratë se babajti një gjave dhe ti me, motre. Se? Po ti da na qmen dhe të terve në me. Po e me Dajua aran nga meni. Thuja u legjenin. Po sytë ku i kishte Dajua, po... Kjera si për legjeni, që dëmëte? Moj më tre, thje u legjeni ndajua me i ranga meni dhe thje u legjeni u be copa. Moj, po e mora vesh, po blini një legjen tjetër, po thje me thurë. Oh, sa bi rep, se nuk hape di dhjetë futesh breda shpëtosh nga këta të trash. Moj, thje u legjeni, legjeni, kërbishtin e theu. Qa është kërbishtja, moj? E ke parasysh dashin kur e therë që është a pjesa fund e bythë sa ti e bishti. E! Kjo është kuet të bishte, legenda, e u e ka përë të sopë. Dajo, ja, dajo, dajo, Gjani, dajo, kape, Dani, dajo, sta kam gene, ke fyje legene, dajo, zdiku ishe, ke fyje kërbishte. Këtë qa me gjithi mua, moj. Uja, e i ka fyrë legjeni, gërbishte, ti këndon me. Mo britme, mo britme. O qenda, moj, pa kam të rojë që pa e prese veshur, moj. Po që do tja, po? Ke marrë veshje fuati në gjithë legjena, babaj? He, erdhe, prure kovën qenë. Jo, e lashti e gjerua, prura vetëm të ndenjë njëra. Na, më iqë pusë, do i ki për vizit, do i ki për vizit. Nga vizit e dojmaj. Do i ki nga myqua për vizit, po të të të. I, ka ndemaj, gjitha vim një vizit nga myqua, qa ka myqua? Ja, dere përbajde. Po fuat. Ja. Tu bef sa bërja se kam tre ore veshu, po të prejes ty. E, po prit. Myqua, ka thyër legjenin. Prape, po e si kur e Por e por ranga meni, të themre, ranga meni. Po, baba, gjë, dina vele në gjë. Mamaja për thot që daju myqua... Po, qemi rang, ishtë po fjet gjoj që pa ma përkëthjen t'i mëne. Mire, beni qa doni. Ikni ju, hajdeni, beni qa doni, unë të vetet marë qanten edhe do dalë me një shokë dërë në patosë. Miri, ku duaj shtë për qa doni? Hajde, qohë, hajde, besa bërë. Qohë, se do ki për vizit nga myqua. Dalje, moj, dalje, moj, moj, dalje, moj. Po, qohë, re, se jam motër, një vlad të vet Që shë jam bërë? Më dhe të mbesh më në i surprizë, ma? E, në më bërë të mjëtëme? Ere, fuat, se pe surpriza jeti. Qau, re, qenë, qau, ti këngën. O, që e vjeshë rëkëshyti, më dhe më punosh në i kam i rëfshet mori. Në rëfshet sa, jere? Që ka që vjeshë, që bërë, që ka që bukër di, ma? Ore, fuat, ka thyër myqua legjeni ranga meni. E, tu befsha, shkojmë atje 5 minuta, fet, edhe një zeqe edhe ikim. Po që ti beti ti frim bëgë mykëse? Po qaj? Ore, ti pëti, ti kur ke pasu nevoj, myqua të zhjendur këtore, të dela. Mire, s'ka pun tjede, njën, dy e bjena me ani. Qita, dy që poj tjede nga bjithë e punës, për bjithë le myqës. Me! Kere, fuat, he t'u besë, Sabirë, ajde qohë t'ani t'i gjenë. Qohëre se më të shmende, qohë. Nuk dhimë më drejtë, se me vjenë kishtë të të qëlloj, se e berë, që e berë tera joj, e berë. Unë do fje, Bësit një jebë një da, bide, e ti fuat, ti flenë si dizojsh të atë keqë. Pika gjës të bije. Ajde, ajde. Po qysh do flesh, refjet që të madhe, në qysh do flesh. Po pse ma akoma, pse ma akoma i dregjë. Po ti jepët, po të heng të dhejnë, po sore se kam të rore veshur. Ajde këtu ma, ajde për lere veshur, veshur di, ajde në që këtu me mëndi. Apo se dhe po, shtriva unë aty me ty, do bësh hatanti, eee. Se kja me veshu, po të prese veshu. I vjetë mbej, qokën vjetëm nuk vi. Do vish apo jo? Jo.
Po që s'do vishë refuat, po hajde e t'u bef, sabire. Po, nuk lidhje pi, mbaro ik të them. Po qore, 5 minuta, fet, fet, hedhim i zetë që vim shpi. Pasaj flisa duash. Sare? I zetë. Një zetë tu për bjëtë e bjëtës? Po, pëse sa? Se, në shi u kujtava. He. Po, kur u se kemë se qarimë. He. Se nuk e ode t'i dhe, pëse se edhe për qokë. Qa, thëjre, onde veçori kam ardhë për vizitëre, qenë. Ku erdhëm? Po, re, kemi edhe 10.000 lekë në atje se i kem, the u feqari. Jo, jo. Po, se mjë qoim, që ka fili geni, e është nalqi, na, gje këtu, të te, i te, nalqi. Po, kur i ngorë di fokë, gomari feqari. Ha. Re, fuat, po, gomari nuk është pjesë e trupit, u bef sabireja jote. Jo, ma jo, se qoke këtë atje, e? Re, feqari jote është gomari teri, re. Qo, ma? Ja kam faj në feqari që vuri kemë të teritori atje që modë është qiste mbalt, e u bepe Hajde, hajde se po të prese veshur, e kishë. Gjishu. Gjishu të ka. Kështë gjishu? Gjishu se si po më vjen një këshu si... Se e bërë këshu si e bukur. Ere, fuat, anje në shile i të përhajde. Ere, më më prekme të... Më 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 afro! Hajde, më i sa përre! Dino Vele! Dino Vele! Hemi në më! Që kemë, pëse bret në të më bërthe u gjelë pri? Poli, fuat, i të nuk digjon që të vitë një qua. Po pëse për këdhe lëshëre? Pa e, ma i të shqipë... Po qëke, ikë, andeje dhe... Nem dhe mua ndo një lekë se do dalë me shëshërinë dërmë patosë. Qa do vesh patosime? Do dalë me do pikë patosë. Kjo, s'ke për ti, kura ty do t'i shqipë. Jo pa t'ari, qupa më bidhër të se do t'i. Ila dhe ma, qene. Ma të këtë mami, me mi jam një zetë mi lekë se qupës të kënraqet, nësa ta ja për bjëthe mykës. O, të pa qare, babo, të mira të befshi, Niko. Ma të këtë mami ti mua. A, Dino Vele, ma i këtë befshë, mama, ja rritë. E, ha, mama. O, Dino Vele. O, në shimoj, Sabire. Po, veqë. Apo do hidhe se argjiroja në adritarja, që më zbje shqibjot e tërkët. Këshu, e? Mua fro, Fuat, ka që po temë, kokë qups. Në dorë të Fuati do bjesh!